Banorët e zonës së Manzës me anë të disa videove të realizuara kanë denoncuar grumbullimin dhe më pas djegjen e mbetjeve në zonat e tyre të banimit, duke rikthyer kështu shqetësimin e problematikës së madhe të mbetjeve në bashkinë e Durrësit. Gjatë orëve të para të mëngjesit të sotëm, banorët të kësaj zone kanë denoncuar të shqetësuar nëpërmjet pamjeve rigrumbullimin e mbetjeve gjatë orëve të natës. Kjo sasi që shihet në pamje është edhur mbi sasinë e mbetjeve të zonës prej rreth 30 tonë ditë sipas tyre. Banorët dyshojnë se mbetjet janë hedhur nga hotelirit e zonës. Ata kanë siguruar disa nga momentet e hedhura gjatë natës, duke filmuar dhe mjetet që i transportonin ato. Dërsa, si pas tyre, mëngjesin e sotëm është ndier era e rënë e mbetjeve të dekompostuara.